Forca e segurança Kosovës, çdo ditë rritet me kapacitetet e saj duke dëshmuar që është gati për përgjegjësi të reja dhe për detyra edhe më të mëdha. Në vitin që lan pas, FSK-ja sërish ka treguar profesionalizëm të lartë për kushtim në shërbim të paqes dhe sigurisë, jo vetëm brenda kufive të saj, por edhe jashtë, si dhe jo vetëm për qytetarët e saj, por edhe për të gjithë ata që kanë nevojë. Ngritja e ushtrisë është detyre jona e përbashkët. Qeveria Republikës Kosovës e merë me shumë përkushtim modernizimin e ushtrisë, si në pajisje dhe armatim, ashtu edhe kushtet e shërbimit,